Një ditë pasi majorancë ndryshoi ligjin për nëpunësin civil, ligjin për gjykatën e lartë dhe ndarjen e re territoriale, ka reaguar Partia Demokratike, duke cilësuar aktin si nxitim për interesa klienteliste për të kapur drejtësinë në administratën. Sipas deputetit Eduard Halimi, kjo është rruga e gabuar, jo ajo e konsensusit dhe bashkëpunimit. Kjo është rruga e gabuar e reformave në vend dhe të asaj të drejtësisë në veçanti. Kjo është rruga e kontrollit të sistemit drejtësisë. Kjo majorancë ka kontratë me krimin organizuar, tha Halimi, ndaj ai bëri thirrje kryeministrit ta ndaloj këtë rrugë që sipas tij po e degradon Shqipërinë. Ti dalim zot vendit për të përmirësuar drejtësinë në një reformë gjithëpërfshirëse, konsensuale dhe me mbikëqyrje të partnerëve ndërkombëtar. Kjo që po bëni është rruga e gabuar dhe kjo rrugë e ka një fund. Ligji për nëpunësin civil dhe ligji për gjykatën e lartë janë dy nga tre ligjet që u miratuan me konsensus në maj të vitit 2013 për marrjen e statusit të vendit kandidat.